Banas Liqe, 51 vjeç, nga Korça ka humbur jetën mëngjesin e kësaj të diele në rrethana ende të paqarta. Familjarët e saj kanë hedhur akuza ndaj mjekëve të spitalit, që sipas tyre kanë bërë një trajtim të pakujdesshëm. Lidhur me këtë ngjarje, do lidhemi drejt për së drejti me gazetaren tonë atje, Iris Reshda. Iris, të përshëndes, çfarë ka ndodhur në Korçë? Anila, do përshëndes edhe unë, në fakt, rreth orës 3:15 minuta të mëngjesit të sotëm në urgjencën e spitalit të Korçës është paraqitur 51 vjeçaria Albana Saliqe, e cila ka marrë mjekim pranë kësaj urgjence dhe ka qenë shoqëruar nga bashkëshorti dhe familjarët e tjerë të afërmit e saj. Sipas atyre që kemi mundur të mësojmë deri më tani, bashkëshorti ka akuzuar mjekët të cilët sipas tij kanë bërë një mjekim të pakujdesshëm për sa i përket 51 vjeçares, pasi ajo ka marrë një injekcion nga ana e mjekëve dhe pasi ka shkuar në banesën e saj, është ndjerë në gjendje më të keqe shëndetësore dhe në momentin që ka shkuar për herë të dytë në urgjencën e spitalit, ajo ka ndruar jetë. Edison Saliqe, bashkëshorti i saj, ka folur për media, duke treguar edhe ngjarjen. Ai thot se kanë ardhur në spital rreth orës 3:15 të mëngjesit të sotëm, aty ku kanë bërë analiza dhe po ashtu edhe një EKG zemre, dhe sipas tij mjeku i ka thënë që zonja është anemike dhe EKG-ja e zemrës i ka dalë mirë dhe nuk ka probleme për sa i përket zemrës. Ndërkohë, ata kanë shkuar sërish pas 2 orësh në banesën e tyre, pas 2 orësh qëndrimi në spital. Më pas, në mëngjes, kur janë zgjuar nga gjumi, ai ka folur bashkëshortes së tij, ndërkohë që ajo nuk ka mundur t'i kthejë dot përgjigje dhe menjëherë kanë çuar sërish në urgjencën e spitalit, ku për fat të keq ka ndëruar jetë. Në fakt, ai nuk e ka ditur emrin e mjekut në të cilin mjekoi edhe zonjën, ndërkohë që ne kemi konfirmuar sipas burimeve tona në polici që ka qenë vetë shefi urgjencës, mjeku Çelnik Fetallari, ai që ka trajtuar 51 vjeçare, ndërkohë që kemi mësuar se është shoqëruar në komisariatin e Korçës për të dhënë dëshminë e tij lidhur me ngjarjen e rëndë. Pritet të bëhet në fakt edhe ekspertiza e trupit të pajet të 51 vjeçares për të mësuar edhe shkakun që ajo ka ndruar jetë dhe më pas do të referohen edhe materialet në prokurorinë e Korçës. Nisë më temi që deri më tani nuk kemi një sqarim të ngjarjes nga ana mjekëve se përse pra ndodhi pra kjo ngjarje, nuk ka pasur ende një prononcim nga ana tyre. Ne kemi tentuar në fakt të marrim edhe drejtues të spitalit të Korçës, por ata nuk kanë planuar të japin asnjë sqarim dhe asnjë shpjegim, qoftë edhe jashtë kamerave për situatën dhe për ngjarjen e rëndë që ka ndodhur, ndërkohë që ne presim që të përfundoj edhe shefi urgjencës deklaratën e tij dhe dëshminë e tij pranë uniformave blu në mënyrë që të bëjmë edhe zbardhjen e kësaj dëshmie dhe të mësojmë se çfarë ka thënë ai dhe si është justifikuar ai para policisë të Korçës. Ndërkohë që nuk bëhet ende e qartë se çfarë ka ndodhur, familjarët, siç e thash, akuzojnë mjekun për një gjilpër, një injeksion që i kanë bërë 51 vjeçares dhe dyshojnë se ka qenë ai shkaku që edhe 51 vjeçaria ka ndruar jetë. Megjithatë, edhe prokuroria tashmë do të zhvillojë hetimet të tjera dhe do të përcaktojë edhe veprën penale që rëndon mbi mjekun. Në një pyetje të fundit, lidhur me spitalin, ka pasur ankesa të mëparshme, ndoshta me trajtime jo të sakta nga qytetarët, apo mund të themi që është rasti i parë që familjarët hedhin dyshime mbi një injeksim të gabuar? Faktanila, nuk është rasti i parë, ka patur edhe raste të tjera ku kanë ndruar jetë persona mbase edhe më të moshuar se rasti i sotëm, dhe normalisht janë bërë të gjitha hetimet dhe duket se her pasere ka patur edhe neglizhencë. Mirë, Iris, unë të falenderoj për gjitha detajet që na përcollët, do rilidhemi sërish për detajet reja.